Përshëndetje të nduar shikues kudo që ndodhni. Është kënaqësi që po takohemi edhe këtë të dielën në emisionin Voyage. Ju e dini që tash tutje në Voyage është në orën 25 minuta në prime time dhe ju e dini se çfarë tema ne trajtojmë në kuadër të emisionit ton. Sot të nduar shikues do ta kemi një temë shumë interes për kaluarën e Kosovës. Sot do të flasim për ditët e tmerrit në burgun e Dubravës, 19 maj, 22 maj 1999. Atëherë kur shteti serb kishtë organizuar një masakër kundër të burgosëve shqiptarë. Sot në kuadrët e Voyage, do të dëgjoni rëfimet e tre të mbjetuarve të masakrës e Dubravës. Do të dëgjoni rëfimet të pa dëgjuara, se si shteti sërbër ka organizuar dhe ka vrarë të burgosurit shqiptarë. Në studiu da kemi edhe një jutë. Të nuar shikus, unë fillimisht juftoj që ta shikoni një kronik që sjell informacione për ato se qëfar ka ndodhur në ditët e tmerrit në burgun e Dubravës, pra 19-24 maj 99, dhe më pas në studio do të kemi 4 mysafirët me të cilët do të diskutojmë pra për ditët e tmerrit në burgun e Dubravës. Nga 19 deri me 24 maj të vitit 1990, 1000 të burgosur shqiptar të mbledhur nga të gjitha burgjet e Serbisë ishin dërguar në Dubravë dhe për 5 ditë rresht kishin kaluar atë që mund të quhet ditët e vdekur dhe 5 të plagosur. Pas kësaj të burgosurit tjerë që kanë qenë në për qeli, kanë thyer dyert e burgut dhe kanë dalë jashtë ndërtesës në fushën e sportit. Natën e 19 majt të burgosurit e kanë kaluar spontanisht në një fushë jashtë ndërtesës, të rrethuar nga policia dhe ushtria sërbe. Ndërsa natën tjetër, si pas të burgosurit janë këthyër brenda në objektin e burgut, ndërsa gardianët dhe policet kanë qëndruar jashtë objektit. Me datën 21 maj, po ashtu mbi burg kanë rënë edhe disa mjete shpërthyese nga aeroplanet, ku janë vrarë 21 të burgosur dhe janë plagosur edhe 10 të tjerë. Kurse natën 21 majt të burgosurit e kanë kaluar në qiellin e hapur në fushën e sportit, dikush ishte fshehur në puseta, dikush në përndërtesa dhe objekte me qëllim që të mbjetojnë të papritura. Ngjarja më të mërshme, si që tregojnë dëshmitarët që kanë mbetur gjallë, ka ndodhur me 22 maj, kur në orët e hershme të mëngjesit gardianët sërb i kanë zhuar të gjithë të burgosurit dhe u kanë dhënë urdhër që të mblidhen në fushën e sportit. Në këtë lokacion, thuhet se kanë qenë rreth 960 të burgosur. Gardianët dhe policët sërb nga të gjitha karakollet e burgut i kishin mbledhur armët në karakoll që ishte përballë fushës së sportit. Aty ishin përgatitur njerëz me pushkë mitraloza, snajperist, mina hedhës e të tjerë dhe për një moment kishin filluar të shkrepin gjithë arsenalin mbi të burgosur. Dhe në këtë moment është bërë një masakër, ndërsa nga 2000 mjegulla nuk është parë asgjë. Ndërsa janë dëgjuar vetëm klithmat e njerëzve të plagosur. Kështu e shpjegojnë të mbjetuarit e masakrës së Dubravës. Ata thonë se kjo kishte qenë një kasaphane. Në datën e 23 majt, sërbët ishin futur në salën e sportit dhe kjo, si pas të mbjetuarve, ka qenë një formë tjetër e manipulimit për ekzekutim. Ndërkash me 24 maj, të burgosurit shqiptar i kanë zhvendosur në burgun e Lipjanit. Thank you.
Të ndruar shikues, patë mundësi të shikoni një kronik e cila na solli informacione për atë se çfarë ka ndodhur në burgun e Dubravës në ato ditët e tmerrit që quhen, domethënë 19-23-4 maj, domethënë kur janë vrarë qindrat burgosur dhe janë plagosur pashtu qindrat e tjerë. Një masakër e cila akoma nuk është trajtuar në kontekstin e drejtësisë. Nuk ka marrë domethënë ata të cilët kanë kryer këtë krim nuk kanë dalë para drejtësisë. Të ndruar shikues, sot në kuadër të emisionit Voyage do t'i kemi rrëfimin e tre të mbijetuarve të masakrës së Dubravës. Do të dëgjoni rrëfime nga dora e parë, që thonë, për atë se çfarë ka ndodhur, çfarë ka bërë pushteti sërb gjatë luftës në Kosovë me të burgosurit shqiptar. Do t'jenë rrëfime sigurisht rrëqetëse dhe për ata personat të cilët janë të ndjeshëm për fëmijët, do të kisha thënë që nuk është mirë që ta dëgjoj këto rrëfime. Me që tash emisioni Voyage është në prime time, kështu që koha e shfaqjes së këtyre rrëfimeve, domethënë është okay, por pra po them personat e ndjeshëm, fëmijët nuk është mirë të dëgjojnë këto rrëfime. Sot në studio të ndruar shikues, pra siç u thash, i kam tre të mbijetuar të masakrës së Dubravës dhe një jurist. I pari që vjen për diskutuar ose për ta sjellë rrëfimin e tij në këtë studio, pra në Voyage, është zoti Bislim Zogaj, misar në studio. Mishë gjithë në falendej për ftesën. Pra, imbjetuar i masakës së Dubravës. Rëfimin tjetër që do të sjell pra në Voyage është zotri Sadik Zeqiri, imbjetuar i masakës së Dubravës. Zotri Sadik, misar në studio. Mishë gjithë në falendej për ftesën. Ose më mi Sadik se zotri për më duke shumë larkë. Dhe Sadik. Dhe Defrim Rifaj, po ashtu imbjetuar i masakrës së Dubravës. Defrim, misar në studio. Me mua në studio, në anën time të majtë të ndruar shikues, është edhe Artan Tahiri, doktor i shkencave juridike, me fokus gjenocidin në Kosovë, 98-99, me të cilin do të flasim, sigurisht, në aspektin juridik, edhe a ka elementet të gjenocidit në atë që ka ndodhur në Dubravë, po edhe në Kosovë. Artan, miserve në studio. Rëfimin të ndruar shikues, do të anisim me zotin Bislim Zogaj. Zotin Bislim është pytja e parë dhe drejt për drejt. Si ke përfunduar në burgun e Dubravës? Domethënë, si ka qenë ku i arrestuar dhe si ke përfunduar deri në burgun e Dubravës? Kjo është domethënë që do të vlej për të tre juve që keni mbjetuar masakrën e Dubravës. Realisht unë kam qenë pjesëtar i ushtrisë shtetërore të Kosovës, shtabit operativ të ushtrisë shtetërore të Kosovës dhe në janar të 97-s kur ishte një val e arrestimeve në gjithë Kosovën, ishim arrestuar një grup nga UÇK-ja. Ku i arrestuar? Jam arrestuar në të stacionin e autobusave në Prishtinë, okay. Po arrestimet kishin filluar nga data 17, kër ishte arrestuar Nejt Hasani, si antar ushtrisë shëndetërore të Kosovës, dhe unë pas takimit me Zahir Bajazitin, në 30 janar 97 në stacionin e autobusave, pas jemi nda me Zahirin, Zahir Bajazitin me bashkëlëtarët e ti, me Edmund Hoxhën dhe Hakizin e Lajnë, janë vrarë, kurse unë jam arrestu. Pastaj, kam përjetuar një tërturë mas 100 zore për një muje gjysë në burgun e Prishtinës. Realisht më dërgu në burgun e Prishtinës, po tërturat zhvillohesh në ndërtesën në sigurimi e shtetënor. Qa është në bashkangjitur me burgun e Prishtinës. Dhe pas 11 mujve, jemi dënuar si grupi ushtrisë shëndetërore të Kosovës Nejt Hasani si kryesori këtij grupi dhe 17 tjerë jemi dënuar. Kurse dy janë liruar në fund të gjykimit. Dhe pas dënimit ju keni dërguar direkt në Dubravë? Jo, kemi qëndruar një kohë në Prishtinë, Lipjan, përsëri në Prishtinë dhe në janar të 99-s mu me disa shokë na kanë dërguar në Mitrovicën e Sremit, okay. Kurse disa shokë i kishin dërguar më herët. Ato kemi qëndruar një kohë rreth një muaj në burgun e Mitrovicës së Sremit derisa kanë filluar bombardimet. Dhe kur kanë filluar bombardimet, edhe profesori Ukshin, i cili ishte në burgun e Sremit, por ai nuk ishte me ne të burgosit politik, po ishte me të burgosit ordinar ose me të burgosit serb, kur kanë filluar bombardimet, e kanë provuar Ukshinin në dhomën tonë. Okay. Dhe kemi qëndruar së bashku rreth një muaj deri me 26 prill 99. Me 26 prill nga burgu i Sremit na kanë pruar në burgun e Nishit për 3 ditë dhe atë ditë ku na kanë të themi nga kanë pritë në burgën e Nishit, ka qenë një kordon i gardianve në të dyonë dhe ne të burgosit duhet të për mes ati kordonit të futëshim në dhomët dhe gjitha i kordon e kishtë për obligime në godit. Ato një shoku të Nezirët Zogajt ja kanë thuj komben
edhe tjertë kanë pasë një besnik Klaiqi, ka pasë një qamje të kokës, sepse nga godeshin me mjetët ndryshme. Dhe pas ta kemi qëndru 3 dit, dhe gjitha të 3 dit, tortura ka qenë pandërprerë. Të gjithve nga kanë torturu 3 dit. Nishtë dhe më thamë. Në burgun e Nishtë, dhe me 29 nga kanë sjellë në burgun e Dubravës. 29 prill. Në regullë. Do thotë kështu ke përfunduar në Dubravë. Kjo është ajo që më interesoj fillimisht. Sadik, si ka ndodhur që ju keni përfunduar në Dubravë, domethënë. Edhe ju keni qenë sa di unë ushtari UÇK-s dhe i arrestuar apo jo? Si ka ndodhur që ke përfunduar në Dubravë? Unë prej arrestimit me datën 26 gusht vitit 1998 kam qëndruar në burgun e Pejsë deri në 15 mars vitit 1999. Po. Aty në natë, domthonë me 14 mars, kanë ardhë gardianët dhe në kanë thonë që nesër në mëngjes të përgatit një teshë atë që ka keni, sepse do t'ju transferojnë për burgje tjera. Nuk e kemi ditë se ko. Unë e kam posë edhe një i burgosë në nacionalitetit sërbë. E kem posë aty në dhomë dhe a i tha kanë mi u dërgu në burgun e Dubrovës, sepse si pas ati sërbet, tha atje po ju të bojnë të gjithë dhe bashkë dhe me sigur kanë mi u në shumë grumë. Na jemi zhjurë në ora 5 mëngjesit, një 50 burgosë në kanë marë prej pejes, në kanë sidhë në burgën e Dubrovës me 15 mars, dhe vitit 1999. Pak para bombardimeve. Pak para bombardimeve. Në kanë vendosë se në ishim të po dënuar, po ishim proces gjykimeve dhe pritëshim që të dënuashim me vepra të ndryshme, sepse unë edhe shumica të burgosë kanë qenë të akuzuar me nenin 136 për veprimtari armisore, me një 139. Sa vjetë burë ke qeni denuar? Për vrasje, jo, jam denuar në Leskovcë, masi kam përfundu luftën. Mas luftës i? Po, mas luftës kam. Në kështë ke qenë si i para burgosër kam qenë, po, veç që konfirmua këta kuza pas 6 mujve të qëndrimit të mburë, po nuk u mojshin se onë qatë përshkak numet ma të arrestumve. Edhe në kanë siel në burgun e Dubravës, në kanë vendosë në pavionin C, pavioni që ka qenë me të burgosët po dënuar edhe me të burgosër që pritëshin mu dënu me dënimet më dhoja si pas akt akuzës që e këshim të konfirmuar. Aty, me do të 24 mars, kur kanë fillua dhe bombardimet, dhe mund pe pas me dhe me 24 mars, trajtimi ju nuk ka qenë fort i kesh, nuk në kanë maltretu, kemi pas dyja rushqim, po neve në asilëshin rushqimin në dhomë, jo me dolë me unë në kuzhin, prej do të 24 mars, edhe deri me rastin ose me tragedin që ka ndonë Dubrovë, prej do të 19 maj deri me 24 maj, pavioni jonë ka qenë prej pavioneve ose pitbërgosi që jemi maltretu më shumëti në burgët të Dubrovës. Na kemi pas një fatë, unë kam qenë katin e dytë, në dhomë nëmër 36, me 4 burgosë në tjerë. Me këtë ke qenë dhomë? A jenë gjallë ata? Po, jo, vetëm një ka vdekë. Kam qenë me një... Ashtë vërarë aty? Ajo është vërarë. Ajo është vërarë në Dubravë? Po, është vërarë me dotën 23. Maj? Me 23 maj është vërarë në atë podrumin që ka posë dolja, që i mund se ishë me dolë në vizita familjare. Ata kanë shku atje një 18 burgosën me ustrehuja atë notë dhe me flajtë. Njësit me nxes i kemi zhjetë gjithë vërarën atë. Dhe me dhona dhaj bashkë vujtë si dhomës time ka qëllun atë grumë. Edhe prej drejtoreve të burgët për vionit tonë, na kemi posë qasje edhe mundësi me po derën kryesore të hyrës dhe doljes. Edhe na vazhdimisht i kemi po edhe kërënor dhe autobusat, beslimi, defrimi dhe të tjertë. Që kanë arë prej sërbizë dhe më thonë. Edhe kanë arë grupi Gjakovës edhe grupi tjera që i nëzajshin gjatë bombardimeve dhe i shishim të jordë. Të ishti në bërë të burgët. Po na nuk e dishim se kush janë ata njerëz, veç shishim shumë burgosë që përvinë. Defiq, si ke përfunduar në Dubravë? Kjo në pytja parë, pasaj do të kalem në rëfimet personale të juja. Fillimisht ne jemi arrestuar 9 veta, si grupi studentave Unionit Prizrenit, me njerëzit kryezi, unë Bilbil Durakun, në Qipi Lazin, Sidi Blanicën, Shrifi Lazin, Leonora Marina, Berët, Afalari, Jona Krasniqi. Kemi qëndruar 3 mujë në burgën e Prizrenit, në 17 shtator 1998-ën, në kanë transferu në burgën e Nishit. Ku atje kemi qëndruar në fetuesi dhe izolim, kemi qenë me nga 2 sërpë në dhënë, 2 sërpë në shqiptarë,
kriminalit në ndryshëm në ndryshën me qëllim të rritjes presionit matë matë. A ju ngusë që në ata juve? A keni pas presion ose... Po, kemi... Rahje ose ekshtu... Kemi pas presion edhe psikike dhe fizike të ndryshëm se kemi pas prej ty në dhe kriminalit luftë që kanë qenë luftë në Bosnë dhe Kroaci. Në bishin qëllim ishtë në përdhoma për rritjet presionit dhe kriminalit ndryshëm, kategorive ndryshme si narkoman e tjerë. Deri me 25 mars 1999, ku në kanë qitë në pavilionin CE në burgun e Nishit, kemi qëndruar deri me 29 prill 1999, ku në ora 5 me njës në bëjnë transferin, ku nuk e dishme i kun. Gjatë rukëtimi tonë e vrejmë se jemi në Kosovë. Qysh kanë do transferin? Se në një rëfim që kam dëgjuar tonë, në kështu dhe thotë personal që ma ke të reguar, ju keni qenë me kokë poshtë në autobus, nuk keni guxuar të shikonin për dritare, do të thotë prej Nishit keni qëndruar kokë poshtë me duart lidhur, apo si ka qenë? Prej Nishit kemi qëndruar duart lidhur në autobusat e vjeta që kanë qenë, ka dy persona dorë me dorë të lidhur, kanë qenë tre autobusa. Autobusi parë që ka qenë dhe Bislimi, ka qenë Ushin Hoti, Bajrës Gjemajli, Najt Hasani, Haridin Hyseni, e shumë tjerë, së po mujë merë në autobusi dytë kemi qenë ne dhe autobusi tretë. Kemi qenë të në konë, era parë që kemi vrejtë që jemi në Kosovë, kërë kemi pa shpjetë kalme, lupët vrame, shtazë dhe... Atmosferë luftës. Atmosferë luftës dhe time, gjdo kundë. Kemi rëtu deri në urën e Lazicës, ku është qujtë, pas luftës u Rakforit. Autobusi parë ka kaluë, autobusi dytë, ku kemi qenë ne kemi metë, mbi urë, mbi 14 minuta, përshka këse NATO e bombardej urën. Bombardej NATO urën. Dukë gjithë duke u afruar, NATO ka gjuajtë? NATO ka gjuajtë. Njën e autobus ka arrit me kaluë, i dytë dhe i tretë i ka metë. Qëfar ndodhe në autobus të ju? Në autobus... Shpërthim aty dhe shpërthim? Shpërthim patë u mushtim, gjoma mërëma autobusit. Kërësit u mushtim, në metëm atë mbikëqyrës atonë që në gardian edhe mbikëqyrës atë dollen jashtë, në lanë, aeroplani u silë kemi autobus atonë, në atu pri që ka për nërë nuk e di, ka hyjë një paramilitarë, me 2-3 dhe e kanë zjerë të ikën dhe ka hyjë rendë. Ka rika e parë, ka qenë e dyta, ka qenë një zikë reziu me Filip Pietrin, Filip Pietrin është gjallë falë zotit, e shponë në fytë me thikë, sotë gjallë, paramilitari. Dhe është për pikë qefit, dhe më thonë? Vazhdojmë për pikë qefit, dhe aty, thotë, kërkon një gajbe bira, thotë i vrasë gjithë. Vlera e tre autobusave me shqiptarë ka qenë për një gajbe bira. Ata i lutën, thënë se kemi urdhën për Ministri dhe cisë ti dërgojmë, vetëm ti dërgojmë gjallë dhe Dubravë. Atje do t'i regullojmë. Aty rrimë diku një orë dhe këthemi prapë një natë në burgën e Lipjanit. Dhe me 30 prill vazhdojmë për në Dubravë, ku qëndrim deri me 19 maj. Gjatë këtyre 30 prill, 19 maj, a ju kanë maltretuar apo vetëm ka qenë qëtësi? Ja, këtu ka qenë qëtësi, në kanë në ushqim, se kanë qenë burgos me shqiptarë që kanë qenë kushin, ka qenë qëtësi deri me 19 maj. Me 19 maj, filloj... Okej. Artan, me ty do të lasin pak ma vonë, desa ti dëgjem rëfimet qëfar kanë ndodhë brenda burgut prej 19 dhe 24, do më tonë këto datat që kanë qenë të të merit, dhe pastaj do të marim mendimin tuaj profesional. Zotin Zogaj, tash erëm të data e të datat e të merit, unë pëjquj, se dhe ashtu ti e kom titulu emisionin, qëfar konkretisht kanë ndodhë me 19 maj, nga kanë vështrimi ytë? Nga ajo ti që ke pa dhe ke përjetuar. Mund të fillosh nga mëngjesi, me na bërë një përshkrim të atmosferës, të ato që keni dëgjuar, ato një bombardimeve nga NATO, mos gabofsha, e kështu me radhë. Realisht, kërna këthynë në Dubrovë, një farforme ishte për ne shumë bëgos një fashlirimi, sëpse të pakten në këshim kalu... Jemi të shqitarët këtu, a? Këshim kalu në për Dobugje, ku shqitë vetëm qëllë. Po ku erdhëm në Dubravë ishte një burg se ishte ndërhullu ma vënë dhe ishte me standarde dhe ishte... Plus burgosri shqiptarë. Po të burgosri shqiptarë dhe ishte një ambjent këtë tjetër. Një farforme
duke mos mendu se çka do të ndodh, ishte një farë lirie shpirtërore se të paktën po në çështje vitëm jemi në Kosovë. Dhe deri me datën 19, dy herë në ditë na dërgojnë në kuzhinë, dy herë në ditë hanë në bukë dhe na kthejnë përsëri në qelia. Dhe ne kemi qenë në pavilionin B, pjesën e poshtë në katin përdhes, dhe kemi qenë B3? Prej? B3 apo ku ka qenë? B-a, tash nuk e di se kanë të kemi një fotografi, të lutëm, Elira, në qitë fotografit... Pavilioni B, a kon? Po, tash në katin përdhes, po, do analizojmë, po. Edhe ato kemi qenë, ne kanë ndarë nga 6 vetë në përdhuma, po, gjatë tonë ditës kemi pas dyrë të hapëra dhe kena mund të qëndrojmë në koridor, po edhe në përdhumat e shëqishojt, edhe kemi pas pjesën për duhan, ata duhan gjitë që e pishin. Kështë që gjatë tonë ditës rrishëm bashkë bisedënëm për temat ndryshme, shpesherë kur dëgjeshëm bombardimet, asë njëherë që frigoheshëm për thëshëm mje për bëmët, e kishëm një farë gëzimi. Nuk keni menduar që do të gjujnë ato? Jo, sepse realisht të paktën ne disa që ishim më të përgatitur ose që ishim himeve dije në aktivitet aty, kishim lexuar diçka, por dinim që edhe në kohë lufte spitalet dhe burgjet janë të garantuara. Dhe gjithmonë llogarishim se në burg tash nuk ka arsye për mendohet diçka. Deri me 19-ën, në 19 maj. Çfarë ndodhi me 19-ën? Në mëngjes kemi qenë në Përdhoma, shkoj kemi dëgjuar një goditje të fuqishme, edhe kemi vrapur të gjithë me dal. Ku ka gjujt saktë? Do të zogaj. Lutem, Elira, do të kalojmë te fotografia këtu. Pavilioni C. Hajde, kalo këtu. Në pavilion. Edhe i shkon mirë kamera, më na u fokusu këtu për shkak se është shumë e rëndësishme afër nas. Natyrën e parë që duket pavilioni C. Pavilioni C. Ni këtu ka qenë. Ju personalisht ku keni qenë? Na kemi qenë në pavilionin B. Është më B3 këtu po thotë që është. Pavilioni B3. Do të thotë këtu diku. Po, pavilioni B. B3. Po. Po? Edhe kur ka granatu këto, të gjithë kemi vrapu na medalje. Do thotë C-ja ka gjujt NATO. NATO. Po. Një pyetje shkurt, po, pastaj për vazhduar. Pse ka gjujt NATO? Ka pas këtu shenja që ka pas i bazë ushtarake? Sipas disa informacioneve, po, derisa kanë filluar grumbullimi ju, po, ato ka qenë një bazë ushtarake ku po, gjithë armatimi i zonës së Duka Gjinit ka qenë në Atburg. Okay. Dhe sigurisht normalisht se ushtria jugoslave ka pasur strategjitë e veta, okay, dhe në ndërkohë e ka tërheq bazën e vet dhe na ka grumbullën në vetë për gjitha burgjeve të Serbisë po edhe të Kosovës. Edhe sigurisht gjujti NATO. Për dash ti ke qenë në pavionin B3. Në Përdhoma, dhe kur kemi dëgjuar granatim kemi filluar të gjithë me vrapu edhe me dal për dere. Po dera, domethënë hyjme të pavilionit ka qenë me grila dhe akoma e pamundur me dal. Po. Edhe të gjithë ngrila me të mundu me dalë. Pa të barësisht, aty në bugën e Dëbravës ka qenë disa të burgosër që kanë thotë tipi e lirë, që e në morë ka pak edhe në për o bërë me mojtë burin, edhe ata kanë ardhë me të rakupa edhe kozme, edhe në kanë thyrë dhere në burgët, edhe kemi fillu me dalë. Se do thotë, as gardianët mo aty nuk ishe një kontrol? Jo, në momenti që ka granatu në atë, ata ka një, ka ndolja këtë. A ka pas të mbrenda? Jo, ja vetëm dritë e fuqishme. Po flasë për në pavilionin tërë në që kemi të gju. Gjamat janë thyrë, sigurisht? Jo, as gjamat... Se gjamat janë thyrë në pavilionin tërë në të. Do të vishë ti pas taj në rëfimin të. Po, edhe kur kemi fillu me dalë, e kemi po granatimin atje, edhe personalisht në kam vrapu me një herë me shku... Me shpëtu dikon, a? Me shpëtu se më në kam qenë pa luftës teknikë medicinale, dhe kom pas një përvoj punë 12 e gjysmë në shtepinë e shëndetet në Drenas. Edhe kam vrapu që kam mundë me bo atje, kur kam shku atje, i kam po që dë të plagose pa vedije i kanë qitë jashtë. Kush i ka qitë? Dë burgosit. Kolegë, po. Kolegë, të kanë qitë jashtë para burgot, edhe kemi rrëkë me batanije, ka dy vetë, një përpoa një mrapa, edhe kemi bojtë deri në dalje të burgot. Për afërsisht ku i bjen këtu vëdizoga? Tash, pavilionit C, që usë është... E C-ja atje B-ja këtu është? C-ja, pe këtu jetë, e tash i bjen kështu tash dalja burgot, nuk e di tash qysh, domohon... Ka kuzhina, ka kuzhina, ka gazeta. Për këtë vjetë i bjenë për balë. B2 shjo këtu, pavionit B2. Pavionit P3 është këtu edhe pavionit C. Te shkolla, ka shkolla, burgët e të poshtë. Objektet janë ndërtu me një farëforme, dy kretë dhe rruga në mesi ashtë dhe atje. Edhe kam shku atje. Më kujtuat ka qenë edhe Reshat Nurboja, edhe Gafor Abdul Gjemë... Gardianë ku kanë qenë? Je kanë, ata momente që ka granatu, ka lesë, edhe kemi mbetë vetëm burgosit të brava. Edhe me Gafurën, edhe me Reshatën edhe një kushtjetë, nuk më kujtuat, e kemi që deri jashtë në pavedije. Ata dytë ka qenë të pavedije, fatë basisht të dytë
kam dëgjuar më vonë që kanë shpëtuar. Okay. Kurse 3 kishin mbetur brenda, që kishin zonë platuar. Ata 3 dhe kanë vdekur më zgjabosh. Ata 3 kanë vdekur. A ditë emrat e tyre kush kanë qenë? I kemi ditë ashtu. Të bolle. Po, Gjokë Ndreca edhe ky Abdullah Tahiri. Abdullah Tahiri. Okay. Enver të bolle. Ata 3 domethënë kanë vdekur prej bombardimit. Bombardimi ka zonë. Po. Dhe ju keni dalë në obor domethënë. Po, edhe tash kur kemi dërguar ata, jemi dalë ka pas të tjerë pak shumë pak lindur. Okay. Fatbarsisht ka pas shumë pak lindur, që nuk ka pas nevojë ndonjë dërhyrje të madhe. Edhe me kaq ka përfunduar dita 19. Në mbrëmje jeni futur brenda. Në mbrëmje jemi futur edhe pastaj më nuk kemi pas kontroll të gardianëve, po thuajse nuk jenë futur gardianë. Po, ko pas kohë me po. Të 19-ën edhe me të 20-ën përsëri gardianët s'u kanë preka. 19-ën 20-ën jo. 20-ën. S'ka pas gardian brenda burgut. Jo. Ata ku kanë qëndruar nëpër kulla? Jashtë, kanë jashtë kulla dhe jashtë. Jashtë objekteve të burgut. Mundësia ju për me ik prej burgut ka qenë pa mundur, a? Zero. Me 19-ën ka qenë zero. Me 20-ën, përse do thotë me 19-ën, pastaj edhe me 20-ën kemi pas një falirie me lëvizjen e probër se pa kontroll. Do thotë këtu janë fushat e sportit ku ju kanë tubuar pastaj ata, po. Këto 3 fushat e sportit. A është vetëm njëra prej po se kjo po mësh ka karakolli. Po, kjo ka karakolli është kjo, po. Ku është tash këtu përmendur? Kjo me yje ku është? Ky ka qendruar domethënë kur kanë xhujt policia dhe gardianët edhe paramilitarët drejt jush. Po. Uluni. Okay. Tani do të vazhdojmë sërish bisedën. Sadik 19 maj. Nga këndvështrimi yt, nga përvoja juaj, nga ajo që keni përituar ju. Si ka qenë 19 maj? Prej mëngjesit e kështu me radhë. Me 19 maj. Po. Me që tash kam qenë katin e dytë, për dalim për bislimit që ka qenë katin pavilion tjetër. E parë. Ose që do mund të zgjojmë edhe me ty ta analizojmë pavilionin, sështë. Pavilionin tjetër në B, e na kemi qenë pavilionin C. Këtu është pavilioni B2 edhe B3, C-ja është atje. Po, na kemi qenë pavilionin C. Mund të afrosh, na tregosh, lirisht. Kemi qenë pavilionin C, të vendosën në katin e dytë, dhoma para fundet, edhe pe drejtore këtu në edhoshe, kishin fshatrat e istogut. Që tash nuk po më kujtohen. Në rregull. Edhe ka pjesa mok në sanajne. Po. Edhe e shishim komplet hapësirat e burgut, Dubrov, taborit të burgut edhe pavionit tjera. Ne kemi qenë dritore, se gjithë kohën në ato gjujke, edhe u shikë të gjujtë në stogën, peje, bazat ushtarake, edhe na ato i dëgjojshim. Po. Ne kemi pas dritore të hapër, të e këqyre. Edhe luftin që bëjke në ato fshatrat e istogut aty, sepse lartë shishin që ka pas pjestar të ushtetës. Ju keni qenë në katë dyta? Katën e dytë. Okay, po. Edhe po është ishëshën fshatra të i djekë për shtë ditë, edhe të i vjetë bakti, policët dhe ushtëria paramilitaret. Po. Edhe qatë bakti që i mërshën i shtetëshën mërënda hapsirave të burgut, po. Sepse na aty, kur o shku të frimi edhe i ka qelë ato farë magazinat e ushqimit, ka pa lopë të prejme që kanë qenë, sepse mërën lopë edhe prej aty për ushqim. Për ushtrinë, për zizu. Për ushtrinë. Për ja, ne të burgosën nuk në bëshin. Mesh, në 2 muaj gjysë nuk kemi hongër, mesh. Do të thotë vesh për veti, kam. Po, e une tash me që kam qenë në dhomë, në katën e dytë, dhoma para fundet, gardiante kanë pas zyret në mes të burgut. Burgut ka qenë i domë 2 pjesë. Kjo bjekë. Beja dhe ceja. Jo, këtë cej ka qenë. Po, gardiante kanë qenë të vendosën në mes, të dera hyrjes, e na kemi qenë krohu i mojtë dhe krohu i djohë. Po, po. Edhe tash të NATO ka gjuhit, mas pori, e ka godit drejtorinë e burgut, ose ngrotorin e burgut jashtë objekteve. Aeroplanet u dëgjojshin, domethënë, a? Po na, kjo ka ndodhur natën, a? Natën apo jo, ditën e ditën 19 maj. Ditën 19 maj. Okej. Që na po thojmë aeroplanat se na nuk i kemi po çfarë flamuri kanë pas. Po na aeroplanet i dëgjojshim çdo ditën e kohë, edhe bombardime edhe ushtime aty në. Edhe ata kanë gjuajt më sporit drejtorinë e burgut. Mandej pse e kanë gjuajt? Po na nuk e kemi pas idenë. Që ata po ikin, se po na bombardon dikosh. Ata kanë ikë dhe asë një gardian nuk uvrate. Që të në pavionin të unë, kukur nuk uvrate, se kanë ikë ata me orme dhe kret, i kemi po të ikë. Mandej është gjujt, qaj e pika ku ka najtë gardian, ku i kanë posë zyret. Që aty është gjujt. Edhe ku është gjujt aty, jënë vra, se ka qenë dhoma në gjitën. Ata tretë që i përgosin, përgosin, plagosin një gjasht. Ju personalisht keni qenë dhomë, i mbyllën, apo? Kush i ka pas po të mbyllën? Edhe tani çfarë ndodhi ju? Na kemi qenë tepi mbyllur, na si kemi pas dyrt e dhomave të hapura me ndaj korridor, po na kemi qenë tep i mbyllur, dhoma të mbyllur. Do thotë ju i keni qenë 4 veta me 5 persone. Çfarë ndodhi pastaj me ju? E na kush i ka pas drejtore të mbyllur, po. Ai detonim i madh që ka ndodhur, komplet i ka gjakos burgosnit sepse gjomat ju kanë rënë në përfytyrë kështu. Dhoma joni kemi pas drejtore të hapur,
edhe ne nuk kemi pësu dome për gjomave, pa. Sepse na kemi qenë vetë drejtore. Por me që filloj plasaritja burgu, edhe dera ajo, dera cila ajo veç qelet edhe mshelet me qelë, se s'ki që është me qelë, tona dera dhomës burgu, ne kemi shkatru një krevet. Edhe kemi thyja. Edhe jemi bon pestet, u lalëshim sepse s'keshim fuqi, se na ishim lodha dhe për buk, edhe jemi munu me qelë dera, edhe kemi qelë dera në burit komplet me muri, me krejt, na kemi rëzu dera. Okay. Do më dhonë, kur ka nërët burgosit dhe pavioneve tjera, me mjetë e pune, mi unë i mutë burgosit dhe mi au qelë dyrë, dhu ma jo një mi kondolë jashtë. Dullet në koridor? Se na dullim koridor, hypem në për të menë që i shprish objekte, i pomë plagos një dojë, të mundu na me pëtu. Tym aty, do më thonë... Po, nuk u shike mu, se na qajo, qaj fat, i pluhurit, neve na ka një këtë rinish. Te me dotën 10, 11 qërshur, kur ka marru lufta, pas kemi pas kumulo muna. Qysh kemi qenë dveshën, qashtu qaj pluhun, Çashtu keni met, domethënë. Kemi met gjithkuin, bile ku jemi shkuën Lipjan se po dal pak po kthej pejtë. S'ka problem. Mua edhe një djalë, Agron Sylaj po na sheçi, tash ka vdek. E na kanë rrah, ty na shtinë për pavione, se u kanë ai kordoni. Po çe të përmendje edhe zotë. Edhe me që kemi shku te dera e pavionit B në Dubrov, që ka qenë i pori, i dyti nuk e di, tha jo kthenë se ju pas ke shumë pluhun, edhe ajër do të më urrëm edhe pluhun. Ja kanë kthyer edhe herë në ran edhe ka vazhduar. Me çfarë kanë godit? Me që e thujnë aty në shkopi gome, po kanë qenë ka një metrë gjatë, jo këtë të vëgjë. Do që të bikin kryu dhe shkoj këtë erit e komë, i gotë. Na këto e kemi thuj derën tonë, kemi dalë, kanë ardhë grupet Beslimi, Defrimi, Burgosit e tjerë, edhe të Burgosit Shqiptarë që kanë qenë ordinerë, po gardian mos ka pasë marë në burgit. Kanë ardhë i kanë qelë dyrët, me çato mjet e pune edhe kemi dorë. Aty brenda dy të më thonë ju s'keni pas, s'u ka kontrollu askush më. Gardianët kanë nikur. Ja, na kemi qenë atëherë. Vetëm në Burgosë. Jo, kanë or gardian. Basko, basko. Po, se na. Ata kanë qenë armatosë sigurisht. Na kushtulem aty i morëm teshat, kemi pas. Kanë një kesë tesha që është ne kanë parë pun familjet, i kemi marrë kesë edhe na. Unë po flas personalisht për vete, po me siguri të Burgosë tjerë kemi menduar si me çit pun s'ka gardian, na mundem me dorë edhe me shkon shtëpi. Edhe mi dol komplet në një 200 Burgosën, edhe pavionin. Ku keni dol? Kemi dol tash te PCS, është e shkolla Burgut. Para se me shku te shkolla Burgut. Shkolla Burgut këtu është domosdoshmë. Po, është edhe ne ajo e sportit, ajo e sportit. Po para se me shku te sala sportit. Gati bien përball pavilionit B. Po. Na jemi mlidh gjithë Burgosit edhe mi nis për me dol kadera kryesore. Ku keni dol atje? Jas, na kanë lënë me dol, sa ta kanë hija ata. Ah, gardianët. Ju kanë dal. Na kanë dol përpara. Bile një të Burgosë, një prezidenti ka posi Shqiponje, a i prini i pori, ato kanë pa re. Halilin. Halil Demen, që shë përhemnin. Edhe Halil Ademaj, edhe u këthuja i për masapet. Neve në ka thonë ullu një tonë tu, unë e qashtu e majnë mend, jemi ullëna me kesën dur, edhe s'në kanë lonë me dalë ma, në e kemi me qëtë. Mas një kujë ndonë gardian, edhe na jemi janë ty lypë strehem, ty këshyrë, ty bisedu për që kanë ndodhe. Atë natë kemi flajt. Do thot, natën në shkollë. Në shkollë kemi. Jo, se mo pavioni... Në shkolla Burgu, do më thot. Po, pavioni jo nuk ka qenë jashtë funksionimit. Po. Këto mua dhe o të që më shku, okay. Sepse pikat vrejtuse, kur rishin policia, gardian të ushtria, kur shka majtë aty, ato karakullet e vogla, ato kanë qenë, aty ka pos, ata nuk e këshen. Edhe që i kanë majtë kontrolë. Pavioni jo në të thej, ka pos karakullin mas oferti, se ne kemi pos këtë 20-30 metra pikin vrejtuse. Aty s'kemi mujtë më shku, edhe unë e di që kam shku të shkolla e Burgut në ata koridorat, kemi flejtë që aty gjatë notë, ka kemi mujtë. Do më thotë të shkolla Burgut ke flejtë natën e... Po, kjo është nata e 19 e majtë. Po, urna ullu, hajde deft në trego ku ke qenë me pozicion ti në natën e 19 majtë, edhe qëfar ka ndodhur nga këndvështrimi juaj, dhe më të afrosh, lirisht dhe me natë, qëfar pavioni ke qenë ju? Na kemi qenë pavioni që tash i kam ndëshu, e... Bi. B3 është atje, B2 është këtu? Jo, të B-ja se mafër kuzhinës orientimin, mra për kuzhinës kemi qenë. Okej, po? Mafër kuzhinës kemi qenë 8 veta në dhomë. Mund të thesh ma kështu për shkak të pozicionit kamerës, me edhe nga unë të flasësh, po? Kemi qenë 8 veta në dhomë. Po? Një ditë që e zakonshme, të lutë vetën ndëgjem detonimin, edhe dridhen e madhe. Po?
Dhe kjo pak më larg ka qenë për ju, a? Se sa këta më afër kanë pas, apo? Këta 50 metra. Këta kanë pas më afër. Këta më afër ju më larg. Realisht unë edhe Defi jemi kontë njëtën. Ne pa vjen, vetëm ne jemi kontë katën e parë, ti ndukën ditën ose onën në tjetër. Ne jemi kontë katën e parë. Po, kështu ka ona për Bea Mos. Sa kat ka qenë Burgu? 2. 2 kat. Okej. Edhe e dëgjuat detonimin ju në dhomë, ishit apo në korridor? Në dhomë, dhomë. Dalim në korridor se në korridor kemi. Dera ne keni pas çasje, po. Okej. Vjen burgosmit tjerë që kanë qenë të lirë, me kazë ma e përmendim pistimin e tjera, në alire në dalë Minobor. Pa. Kur dalë Minobor, rrim i ko, vinë paramilitar gjuin ko pas kohë. I shini ju paramilitar? Po, po, prej Karakollëve është një set, te kuzhina ka qenë i burgosën, që ka qenë armatim i Shqipërisë, që ka mbajtë armatim, e ekzekutejnë ato me snajper për distancës, për larkësi. I Shqipërisë ka pas armatim në burg? Ai është arrestu ty si... pru armatim Kosovë. Aha, okej. Okay, okay. Ka qenë të arrestum, okay. Emri nuk e di. Okay. Se mendova mos ka pas armatim mrena në burg rastisht. Ja, ja, ja. Ekzekutuan me plumb në kokë. A, me sniper. Po, me sniper. Afër te, afër jush ka qenë ai? Afër kishin në distancë 20-30 metra. Nuk që aty e vrajtën, derisa... Po, e vrajtën në palm. Po. Pilon këtu ka qenë data 19-tit. Po, gjatë ditës. Gjatë ditës. Po. Kemi qëndru që ashtu një vetë organizimi, kemi shkuen kuzhin, buk ishte pas ato, kemi fillu dhe me 22. Veç pak, do thot me 19-tin, po. Prej oborit i një fut brenda prap. Kemi në derë vonë, atë në kanë dhënë urdhën se në kanë gjithë me fishek zjarë ndryquse. Po, dhe me këmu fut brenda? Po, mu fut brenda, në kanë dhënë urdhën. Edhe ku keni shkuar ju, natën 19 maj? Kemi këtyrë në pavilionet ku kemi qajnë, për dhomë ato. Dhe më dhomë ke shku? Po. Me të 20-tin, nesrit? Me të 20-tin, kemi qëndru ashtu, po. Me 21-tin, po. Fillon bombardimet, e gjonë kuzhinën, e gjonë ngrotorën. Okay. Bohot, Do thot në ato gjuan prap, po. Edhe aty vritën më shumë, po. Sa e di unë, më shumë, diku 22 vetë. 22, një prej të parëve që është vra, ka qenë në gjatë kokolari. Po. Bashku me vlahun, me Ramadanin, ma i ri ka qenë, është i insert, Ramadani e mbulon për mi për garantime vlahun. Edhe e rrëpë pjesën kryesore për fundi në gjatin, së është sot indjerë, lavdi, Dhe aty, na fillim ma që pidazim me bisedu shka me bo. Marëm ma i sërë nuk ka gjak derve. Aty, lindi ideja këshyrmi ku ka shka me bo, ambulant të sa burgut. Ku ka qenë prafërsisht ambulanta? Ambulant të sa burgut. Do thot, gjithmonë orientof me pavilionin 2. Ka qenë nërë pavilionin B, 2, B. Po, nërë B, dhe dhe nërë kuzhinë atës. Ka qenë këtu, mra pa kuzhinës. Këtu dhe më thot, ka qenë... Ambulanta e burgët, po. Aty mjek nuk ka pas, nuk ka pas. Mjek nuk ka pas, i kanë hekë barnat, po disa një 5 thasa, apo 6, me barna, që i kanë bërë gati, mi largu, ju kanë metë. Edhe ju keni shkuar një burgofë, dhe? Po, sa aty ka qenë, si karakteristik, ka qenë edhe një rakete pas bërthyme që ka rënë e pa eksplodume. Po. Kemi hinë aty me Shrimpi Dazin, ka qenë një përgatitë fizikisht fakultetin e edukatës fizike. Po. Pas, a ka pas dere, keni thyrë dere? Po, ka thyrë dere. Shka morët aty? 5 fas. Me shka, nuk e dinin shka ka. Barna, e kemi qelë barna, për ty në ka pas barna të nërishme. A ka pas fasho, ka pas... Ka pas fasho, ka pas... Jod. Jod. Jod, e kësi gjëra... Në Logetulla, Besedina, kafetina që kanë qenë të kohës. Dohet ju detyruat me shku aty, për shkak se kishit plagosur tashma aty, po. Edhe Ramadani, e citoj të ke shpetone, na po bisedojmë se i kishit këfut më arterin kryesore. Në kra. Në kra. Në kra ka posë. Ju keni qenë aty, po. Po. Në fund të e këmdojnë, po. Se na eftun bislimi me eksperiencë matë madhe. Po dhe që ka punu në spital. Po, ka pas eksperiencë, na ishimi po. Me shkollë në kësis, po ma tri, ma pa përvojë. Edhe aty e pam që në kështonë. Atër, me bislimin, bislimi këllë të që kemi improvizuar spitalin e burgit. Një spital në pavilionin C, ku ka qenë... C atje është. C, ku ka qenë këtu i bombarduam, se në logikën që NATO nuk bombardojnë njetin, vend të kemi bërë spitalin e burgit. Po, shumë e logikshme. Edhe me shumë shok, a i mene, i kemi bërë gëmbullimin e të plagosëmëve. Sa të plagosu kanë qenë atë dit, pra forësisht? Atë dit kanë qenë... Def, veç pak. Pra forësisht. Spitalin në C, në agramon me 22-tin, pasi ekzekutimit, jo me 21.
Po, realisht me 21 kur ka ndodhur bombardimet, ka pas buku shumë plagosur edhe na kemi koncentru kote akon si lëndin mes asaj ndërtese së sportit edhe spitalit. Edhe ato ka pas garantimi që ka bo i ka dëmtu këtë gjashëm konë, pa konë nga pavilionet për predat. Edhe definitivisht për mu është një gjarja ma e rëndë e jetës edhe ma të mëshmja që është tirë me përbalu njëri në kushte nërmale veç për jetimin, po ato sigurisht nga mungesa kohës me mendu ma shumë, vetëm kemi vëfruen, kur plagosin dë djenë migjes edhe njënën, kur bje prejda, ja qanë shpinën dhe i dalin organet prej shpinës edhe djallit migjes tina që kishin rrët 20 vjetë, ja këput kamen këtu në femur. Edhe dy të ofër. Të plagosur ta? Të plagosur, ata vetëm një ditë për pare kësha një joft, po ata na itin e njeshin ma shumë, edhe e ka njësë me vërtit o basi bistim, o basi na itë mësë në leni vetë. Edhe ishti ato se s'kisha shka mi bon. E di që e emocionu, po tregoj e njarin, se është duhet me tregu këtë njarin. Ato ishtë problem se aty në nuk ishe shka mi në mu, se me konsult operacionit dhe nuk ishe shpetim. Po ishtë problemi se kishtë tjerë të plagosur, e që mund ishtë me shpetu. Po dhe në ato momente, kër kërkoj ke ndime dhe me lo, edhe ishte shtirë, edhe ishte para dilema që ka me bo, edhe zboshku me na itin e mundoj shumë, dikush kështë pak me mojtë, ato ishtë në pyjtje minutët, 2-3 minuta. Ata të djemë të vdishën, dhe përfarë. Po, normalisht se ishtë në kretë organit i kështë ndalë për i shpines, edhe kjo kështë këput koma kretë. Edhe gjakderje e modhe. Edhe gjakderje e modhe, ato nuk ishtë shansë teorike, edhe në salë me kohën me shpëtu, po thiret e tyre ishtë të të mërshme, që ka me bon. Kërse tjertë, kështë mundësi me shpëtu, dhe gjatë kohë saj kemi dhonë dim këtyre të plagosëve. Dhe thonë gjithmonë masi i keni marë barnat edhe fashët? Jo, halo. Ala pa i marë? Halo. Edhe në ndërkohë a plagosë dhe najti. Najt Hasani. Dhe najt Hasani dhe a plagosë shpinë, por nuk e nalke veprimin të ju ndimu. Edhe në mes në tyre ka qenë një plagosër edhe në bashkëvendasë e amë një zërë në lajlë shoni. Dhe ati ju kishë këput koma këtu vetëm lëkure kishtë në betër. Edhe po mundohena me ndalë gjakderën, po edhe halos nga kishë nërë mjetët që defi me shuk i shku i mëratje, e kisha problem se më pëngoj kjo pjesë atjetër. Dhe na i të patë këpute që të janë nërë gjakderën. Mja shpetu jetën. Po, e lëgresha si në qësë jak puti këto, dhe t'i hupë kjo pjesë edhe ashtu disi me rruba, t'i shky disa rruba, e këmë mërë dikuj një rrubë, edhe me atë rrubë, e këmë ndalë gjakderën. Edhe ju kemi dhonë dimë sa kemi më mujtë, edhe në prashqesu pak si të ata, e kemi rrëkë këtë zenën, unë e na iti me shku të sala sportit, ashtë ati. Edhe gjatë shkurës e të duke barë, na iti ka thonë bislim, jam edhe një plagosën, edhe nuk jam mirë. Edhe i kom thonë dikuj, o burra, hajde kap në e këta, barë në se ka nevoj na iti për ndi. Edhe më shku e kom kap na itin për kraj, edhe një 20-30 metra kom qutë të fushat të sportit, edhe momentit që kemi mërja tje, ka rrë në ajiti pa vedije. Ka pas gjakderë? Po, gjakderë në shpinë. Edhe në ajiti në qatë gjendje, edhe duke humë vedije, duke kërku ku me të Bajrush Gjemali, se ishte shumë i lidhë me Bajrush Gjemali. Po, sigurisht Bajrushi kishtë një drejtim tjetër, kisho. Edhe këmë thonë disa shokën mëllë një gjaune Bajrushin, edhe këmë fillu me adhonë dhime në ajitit, po në ajiti ka pas një përvoj, jashtëzakonisht të mersh me Gjatëburgut, se ashtë torturu shumë, edhe gjithëherë ka pas rroba ma shumë trup, sa do pak me zvoglu fuërsën e goditje. Dhe kërë këmë fillu me po gjahë në të dhe me hek rroba, shumë rroba dhe sa këmë dollë të dëmohon dhe në trup. Dhe kërë këmë po një piesë, e ka hek lëkurën edhe mëmbësullin, edhe u shekhe shtylla korizore dhe një piesë tjetër. E najti, dëmë. Po, dhe një piesë tjetër e ka me në trup që ende e ho. Edhe këmë arritë me nalë gjakderën edhe najtit. Pas një kuhe dhe 15 minuta ka orë dhe dija, ka orë dhe Bajrushi, një farë fuëm, një farë e laksi, edhe gjatë ditës jemi mundu pastaj me 19. 19 kjo, edhe në ndërkur në kanë orë mjetët që i kanë morë defi me ata shukë, edhe tani kishë nevoj për shumë njerës një të në kuhe. Realisht, unë përshkat përvujes, në ashtë akumë pas pak ma shumë, po mështë ishte në defi me shukë të vetë, që mështë i në hak me arru në një, kemi arrit me stabilizu gjendën, thejme, atë ditë, dhe në datën 21, në mbromje, kemi të gjithë të plagosit, i kemi rëndit të fusha sportit, edhe unë e kam fjetë me ta, atë natë, po edhe shumë burgosit tjere. Deri në mëngjest, kërë në orë tani
na kanë thirë për me urështu, për me shku në burit tjetër, edhe kemi shku me marrë rëba të duke u grumbullu atë, në momentin, po flasë për vetit është, në momentin të shku në të malë jam afru nga burgosëve tjerë, kanë fillu granatimet. NATO prapa? Jo, tash me 22-të në fjolla, me gjithë kuj me quen. Do thot sërbet kanë gjithë. Po, do më me 21-ën, kemi fjetë të fusha sportit. Do thot të fusha sportit kërë kanë rështu aty edhe që kanë gjujt. Po. Prap do të kalem të fotografia, po më intereson shkurt, Mostala Manash edhe Jurin Artan, këto rëfimet që po dëgjojmë, në një dhije që botërisht të burgosurit i kanë ato drejtat e veta, i mbrojnë konventat e kështu me radhë. Do thot, shteti sërb, si ka vepruar përveç me civilet dhe me pjesën tjetër të popullsisë në Kosovë, edhe me të burgosurit. A ka elemente të gjenocidit këtu? Faleminderit prap. Ngjarja e cila. Mas pari të kërkoj falje që të lash pak me prit, po u desh me marr pak rrëfime që më po. Kështu don edhe juridiku. Po. Ngjarja e cila ka ndodhur në burgun e Dubravës nuk dallon realisht në ngjarjen e cila ka ndodhur tër territorin e Republikës së Kosovës tashmë. Ka patur një proces të njëjtë, pothuajse në tër territorin, por më specifik në burgun e Dubravës. Grumbullimi i të burgosave nga burgjet të ndryshme, nga institucionet të ndryshme penitenciare në një vend të caktuar, i cili paraprakisht ka qenë qendër e ushtrisë e forcave paramilitare, kjo nën kupton se devimi ka qenë i qëllimshëm dhe qëllimi ka qenë azgjësimi i një etnie, që në këtë rast lidhet drejt pas drejti me elementin e gjenocidit të konventës për parandalimin dhe ndeshkimin e krimit të gjenocidit. Element tjetër është, mos harrojmë që në atë kohë Jugosllavia ka mbartur mbi vete sovranitetin dhe ka mbajtur përgjegjësinë në veçantë ndaj institucioneve penitenciare që dashur të ofrohet ndihmë në çonse nga ana mjekësore, nga ana tyre, sepse kërkohet. Është obligim ligjor edhe obligim kushtetues në mbrojtja e jetës së qytetarit, nëse i ka konsideruar si të tillë. Edhe në këtë formë do thotë shifet se ka një proces njëjtë grumbullimit në një vend, pastaj krijimit të një situatës devijuese ku në këtë rast është dashur NATO përmes bombardimeve të azhësoj popullatën e cila ka qenë në fakt një etni aty brenda, dhe ku nuk është realizuar ajo, ka ndodhur pjesa tjetër e cila ka qenë planifikuar, por si nuk kisha rezervuar pak më vonë ose po, patjetër. Se pi dëgjojmë rrëfimet, është më rëndësish kur i kanë rreshtuar, domethënë, Sadik, domethënë kjo pjesa është shumë e rëndësishme 22-tin, a? Në 22-tin. Kur ju kanë rreshtuar në fusha e sportit. Unë po kam dëshirë që të zgjohemi për shkak të fotografisë, edhe është më e kapshme për shikuesin. Do thotë, të nderuar shikues, nëse ka mundësi na fokusoj këtu regjia, është më rëndësi, do thotë, këto tri janë fushat e sportit, që po e shihni në dalje të nderuar shikues. Do thotë, këto pikat e ngjyrë, do thotë, të verdhë, janë pozicionet ku kanë qëndruar, do thotë, këtu ka qëndruar të burgosit për ekzekutim, faktikisht, tek këto tri fushat. Ndërkaq, tek pikat e verdha që thash pak më herët, vendi ku gardianët serb kanë gjuajtur me të gjitha llojet e armëve të burgosit shqiptar. Do thotë, këto pikat ku kanë qenë, këtu kanë qenë gardianët paramilitarët, kush ka qenë atje që i ka gjuajt burgosit. Me 22-ti, ku ke qenë në këto fushat e sportit, janë do më thërë? Po, ne në përmes megafonit, po, gardianët nga pikat vrojtuse, nga karakullet, na kanë bërë thirrje që të mbledhemi të gjithë të burgosit të vim të fusha sportit. Tash tri fusha sportit janë këtu. Po, ajo shkon te fusha e mesit. Po. A fusha e mesit atë kjo është? Po, atë te fusha e mesit këtu ku është bënë edhe tash lapidore. Po. Ne na kanë thirrë me megafon, sa ty ka pasur fare hapësirë më të madhe, po, edhe u koni farsi kënd. Po. Edhe kanë thirrë me megafon që të afrohemi, të dëgjojmë çka po na japin, çka po na ulzojnë, sepse sipas tyre këtu nuk ka më kushte. Për me jetu të burgosit edhe me na qune për burgje tjera. Na jemi mledh, ka kemi qenë. Kjo do më thonë ka qenë mashtrim, faktisht. Po, ka qenë mashtrim, sepse po. Beslimi edhe disa tjerë kanë qenë këto, ju keni qenë të vendosin të këfusha. Po. Ashtu si që tha, Këta kanë flajt aty gjithë notën, na nuk kemi flajt, na kemi flajt të shkolla atje, po. Sepse shkolla u kënë halo po dëmtune, pa vidu një nuk kënë ceja dëmtune. Na kemi ardhë, edhe si qëta beslimi, te si u mardhë une, edhe me të tjerë, veq ishë përmbo reshtat e porë, se ne mi bo 5 reshtat. Të burgosurve. Po, të burgosurve. Për më afru. 950 burgosur më zgabosur. Po, 950 kanë qenë. Mbi 700 aty në kohë, se kanë qenë halot duke grumbullu. Po, na kemi qenë të gjithë burgën po flasë. Po, gjithë burgën. Edhe, është bo reshti por, reshti 2, reshti 3, 4, 5. Unë kam qenë reshti në 5.
sepse çatëherë ka morë prej shkollës. Do thotë kështu, rreshti i parë, 2, 3, 4, 5, nuk thotë po. Po ka qenë një farëforme harkore për mu drejtue prej pikës vërtuese se na dëshën me ditë që ka po thotë ai. A i shishit gardianët, paramilitarë, që ka pasë? Jo, na kemi po ves pikën vërtuese, kanë qenë 4-5 gardianë. Ose që kanë qenë ata. Po në uniforma kanë qenë. Ai me megafon ka qenë një dhe tjertë. Me armë ndur. A ju thirrke që hajdeni po, në fusha sport? Hajde këto. Kur erdhe këtu çfarë ndodhi? Na si jemi vendos këto? Veç ka ndol muri që ka qenë muri tash në formë harkore pak, veç kur kemi po të gjujt bomba në erë. Me të më thonë, veç na vishin neve bomba. Aha. Se tash të fusha sportit, të edhe asfalt që ka qenë, edhe bomba për pas pjesët asoj se më ronë bori, kishë mujt pak. Po, kanë fillu me gjujt me bomba, se mi konë ofër, kanë fillu me gjujt me orme, që e ndolë tashti për mi mua, të është nëmërë përgadit. Po. Se na gjithë natën, me siguri beslimi e ka në i, sa e ka qenë mover, po gjithë në ndëgju kamiona, traktora, zhurë, ma jashtë murit. Zhurë, ma jashtë murit. Ata kanë cilër ma temo se kanë bëma pozitën që veç kanë dolë për mi mua dhe kanë gjujtë drejt neve. Aha. Që kanë gjujtë direkt të Burgosë. Na së dishëm, na së dishëm asë me ikë, sepse na nuk e paramendojshim, që ata po na gjujnë aq ofër, se na preqim informacione. Pikat e verdhë që janë këtu. Tu kanë qenë, do më thonë, ata të vendosin, apo? Jo. Ata kanë qenë këtë muri. Jo, vetë muri, ata mrena s'ka posë. Ata mrena murit nuk ka posë, gardë. Okay. Këtë kanë qenë jashtë murit edhe në pika vërituse. Okay. Po pikat vërituse kanë qenë të në unë, ku dikur kanë fillu me gjujtë edhe mes në e perë, ka po. Kënë e gjojshë në e vrojshën. Edhe na tash... Unë të mendu që kjo është muri këtu dikur. Komëndësi, e muri ka një farforme e di si kemi arkure, edhe në video e kemi po ky do të jetë muri se që është edhe se na jemi bë ofër fushës sportit okay. Kemi qenë ashtu po edhe tash ti na kemi filluar me ik po do thonë jeni shpërnda po kemi filluar me ik po kemi qenë numër i madh 900 vet ka më shku edhe këto është një pjerrin po qoftë në çat pjesë ke shumë të më shku tej aty ti e kështu po se e fut po i ero pak po, më poshtë posht, po po ka i rreshti por unë e mëjë me thonë me përgjësit të plohë, që asë një e gjodhë në komitë. A ditë prafërsi sa ty ta kanë gjujtë, ose me shka kanë gjujtë? Shumë, bra, ty ka posë shumë. Në veç kuj kemi posë, tashti edhe ne, e nuk e kemi fort edhe me mërë, se ne si kemi logaritë. Po dhe posë, nga adrenalina e madhe, së mundësh me perceptu. Si kemi logaritë, që ata dolë në ashtu, na pritëshim veç atë me megafon, që ka përna e pozime, ka më shku. Edhe aty kemi fillu, unë e për vetë jëmë plagosë që të. Ku je plagos? Jem plagos të fushës sportit, po... jo në barkë. Në barkë. Unë e kam hala plumin e kam barkë. Okej. Okay. Bile dhe fërmërifa, mas një kohës e se kam ditë heq, mu di që kam shkeke në për barkë. Si lëngë, se kom ditë, po kam shku, se tha beslimi për najitin, po kam fillu pak komt me modridhë, kom ka këshyrë dhe fërimi, atë është nëjë beslimi, ma kanë lidhë, ato më kanë qitë dojatë, edhe kom shku... A kom e ki plumbin? Po e kam. Se se ke e? Kom shku për burgit, doktor Femi Vula, më ka thonë që të kje jo mirë me gjendje shëndetësore, kam qenë lekshtë, një 54 kila, edhe ka thonë ma vonë, unë ma vonë se kam ikë. Ska lidi, po ka gjëmë të rëfimi, po. Edhe na kemi fillu me ikë, në atë pjesë, edhe mu më shef ka të mundëme, a këtu ka zgot një gjysore, me sa dio në. Vetëm që kanë gjujt 30 minuta, po. Vetë gjujt. Unë e këto, unë e përflasë për veti, kërë më ra këtu, kërë më rëgjuhune, kam shkuar me brylla dhe zhak edhe kam rënë te poshtë. Okay. Se kom s'ke pas mundësitë të kam marr plumë. Kam pas rast një plumë kam marr edhe dy vet për një herë. Edhe atëri me ik jemi strehu, jemi më shef, rruje pi tana pikave vrojtuese. Që gjujshin vazhdimisht. Ata çdo ditën kanë gjujt. Vetëm kanë qenë kanë pastaj gjujtet sporadike. Po, jo rafolla sikur fillon. Jo, ata kanë pas vetëm me snajper. Është kanë nganjë kanë kërkuar domethënë. Për shembull çat herë kanë vruar djolin e Shqipnisë. Që defrimi e ka pasur. Çfarë ke defrimi po? Duket me mia mbi anë. Jo defrimi po me 19-in e ka bërë. Jo, tjetër se kam rrah tjetër edhe, me cigaren. Po. Edhe ata kanë gjujt, kanë vrarë njerëz, ka kanë mujt, kanë një, po na rreshën të mshefën. Dikur mas na 30 minuta ose 40 minuta kemi filluar mi lyp. Ata të ngjashmit ose ata të mia. Ata plagosur ose dikon po. Ose bashkëvendasit ose ata që kishin pak më të ngjashëm. Me kështu ku është beslimi, ku me defrimi, a keni pasë, keni po. Edhe më orë me kështu a me shërmi të të plagosë. Ate që tu kemi po njerës. Dëvram, kemi po të plagosë, një nërë dhe kipet, e djemve, që përbis, tash po kam edhe emocioni, po ata djem me papos mjetë shëndetësore. Kishin shpëtu? Këta të burgosë, këta të plagosën që jenë plagosë, edhe dëvramit që kanë dekë më vonë. Nese jenë vrani që në 30 vetë, asë 60 vetë nuk ishin dekë.
Me gjysa që ishë përtu 100%. Me papos kushtet ose me të lonë me vepru ata. Kur ke zbrit këtu, Sadik? Jemë se mërshin vërshë sëndetësi, nuk kishtë, nuk gëzesh në stama orë. Po, mos kishtë e mo ndim, mundësimi dhe ndim. Po, a ki pa dikon të afrë aty të plagosë, që s'ke mund të mindimu dhe që ndërko ka ndru jetë? Jo, une, kur kemi ikë, nësë kemi këshyrë për masë këndë pëllohen. Por na kemi orë dhe kemi gjithë të plagosën, ne kemi morë atë të plagosën, cëllë disa dhe ndekë. Po, do kjo kemi se dytin. Def, apo vina edhe ju, se është shumë rëndësi këtu me të regu në gjarën për shkak të fotografisë? Para 22-ti duhet në tërlidhën të në gjarën 21-tit. Pas sasa që të gjujti NATO, në bon në si kujtohet, në bon rresht. Sa ditë kanë ishë para 22-tit me kryë pushkatimin. Se ne kemi njohë se kanë qenë të burgosëm serb, kriminel, luftës, bosës, të kratësijës, dhe për vepra tjera. Dhe dëburgosur. Dëburgosur. Të cilët janë armatosur. Janë armatosur. Fillimisht ka ndolja. Kemi fotografi të këtune që me armë. Fillimisht ata ka ndolja. Si një shapet i Zenica. Shoma fotografin mas kësajt, lutëm, Elira. So shumë rëndësi. Dhe pas taj ma këthen këtu fotografin. Po, mund vazhdojshti. Ka qenë kriminel sërët luftës, po dhe kriminel kështu, që i prej burgit nishit, se neve në ka rame që ndruhe. Kush është kjo? Kjo është i burgosëm, sërb. A e nifni kush është emrin? Emrin e këmë harruhe, ko e gatë, po këshu e këmë njoftë, se në kara mu takuhen në burgjet e nishit. E tjetëri, se kanë qenë vetëm poshtë uniformën ështëtis me majicat zezo. Ka dhe ato edhe si fotografi kemi, po. Do thotë kjo ka qenë i burgosëm, shteti sërbe ka armatos. E ka pru prej Serbis. Pi Serbis këtu e ka si e? Po, prej Serbis. E ka armatos. E ka armatos edhe... Ta me do të 19, ka dol nga burgo, atër i në kryt armatosën dhe ka nejt me gardian. Se edhe këtë bën paracitin drejturi burgë, këta i rinofër. I rinofër, se ka qenë, unë tërgëja dhe mërma që në kara, Zenica që ka qenë, një burgosën 5 denime me vdekje që ka pasë rakaci. Ata të trostit dëqone, taj bëbane. Këta i kam pru prej burgët një shqit, i kam pru në luftë në Kosovë. Okej. Me kush për miljerua. Këtë njëri, a keni pa ju aty? Po. Do thot e keni pa? Po. Edhe e dini kush është shumë mirë. Po, po. Po, tash apet me naqit për porën, na tash me si ju kam nërshu, se 20 e sovjet. Po, naturisht. Ose a është gjallë, ose është... Ata i njojmë gjithë. Por, tash do të flasim sa e ndenu këta njës, por pas taj do të dhim. Nuk e ndenu ka pas, e kur në kam borë, këta... Po, këthe fëtëm të fotografia tjetër. Paramilitarë, se neve në kara mu njoftë. Jo drejt për drejt në dhoma, po kemi pas me shumë për i ty në kriminilë. Unë kumë pas në dhoma në kriminilë që ka qenë luftë Kosovë. Po. Pas luftës, kërë në kanë këtyrë në burgën e nishit, ka thonë jam konë në Kosovë. Po, në tregonë që ka qenë në Kosovë. Të cila, ku ke qenë rështuar tje? Ke qenë edhe ju këtu ke qenë? Po, në kemi qenë këtu në këtë pjesë, po, stadium, ku duhet të acitoj. Në cilin pjesë të reshtë ke qenë ju personalisht? Parafërsisht, a e denë, parafërsisht. A ke qenë ka mese, ka fillim, a më ka fillim? Jo, jo, ma ka s'kej, kemi qenë. Po, kjo ka qenë karakulli dhe kemi qenë... Që këtu ka qenë karakulli, kej? Po. Muri, rënd, ne mi konë këtu. Po, këtu është gjurë me bomba dore, me zola, me mitralis. Direkt në turm, do? Direkt në turm. Po. Edhe tash, në kemi bo... Levizit pa kontrolumet, pa vedishme. Hajde pak më kënej për shkak të ndryqimit. Kur kanë gjujt, në ka ke shku ju Death? Në, kemi shku, në... To fillu me gjujt, ka qenë pe përmendi. Po. Se ata në thë... Po shetirë me megafon. Shëri Vidazi tha, o, është ma shtrim, kurth, është largonu. Na. Me që keni vrej që është kurth? Aj, e ka tha, na... Na atë mendimi më svoj palidhe, po na... Na që ishmi në nishë, të është mi ma mirë me në vrakë të në Kosovë se me në këtë prapë nishë. Kemë pas vujtë e tepër, ma mirë me në vrakë të në Kosovë se me në këtë prapë nishë. Ajto o thonë, u e largonë, djenë se është kurthë. Kam fillu ata me gjujtë. Kur kam fillu me gjujtë, kemi nga... Njëri shtri, keni... Njëri pa kontrolume. Kumë pas njëri që më kara për para me, kara karok plumi, mas. Mu më ka shpu që tu në jakë A plumë jo, njëri para mi e bike, kur këmë këshyre dhe masë, nuk kemi ditë që ka pëndodhë. O qështë e fati atë? O qështë e fati. Edhe të qështë, pasaj ka pas të plagusëm që nuk shpete në kirurgji, kanë shpetua, sot janë gjallë. Fati ka dashtë? Fati ka dashtë. Bisnimi e di e ka trajtua dhe e ka mikua. Kush është? Kje rasti i Ferit Afalarit. Dhe Allah i ka... Bedri Kukale është rasti më të atanë. Bedri Kukale, rasti më i rasti.
Po. Bisnimi... Dhe pasaj ju keni shkuar nga drejtimi këtu poshtë, jeni fshehur. Poshtë ku ka qenë pak më poshtë, pluma nuk kanë mundur. Nuk ishin pamje paramilitare të gardiante, që nuk kanë qenë gjitha forcat e kombinuara. Po. Po. Që kanë gjujt neve pa dallim. Po. Shumë ka pas. Ju nuk jeni plagos për fat të mirë. Jo, jo. Për fat të mirë. Po. Ulu, Def, një... Nashta, kisha po, përmjan dhimu, dhe... përmjan dhimu dhe thina po, edhe... Po, po se du mjallon dhe thina, po. Apo do mund shumë, ja, apo... Mja të në pitit. Në regu. Ashtë interesant që ato që është përshurë në të shukt, kur ka fillu gjutja me gjitha matimin edhe me rafale, ashtë numër i madhë i të burguesive, ashtë kuriozitet që është kanë betë prafërsisht ato të lejtë, kanë betë të vrarë. Edhe, do thot, në ato kur kanë gjujtë, 80 janë vrarë. Pra fërsisht, të gëllëgaritër që kemi gjetë tani në pjesë tjera. Në datë 22, të fushas po. Edhe, kur, po flasë për vejtë, tash, kur kam fillu me vrapu, bëllë ta shashtë për me kesh ka herë, këm posë dy qanta rroba, edhe nuk i kam shu qantat, po me qantat duke vrapu. Deri sa kur kam rarë në atë pjesën që ashtë më poshtë, dikur kam po shkapi bërë në atë qantat që të herë këm qu, edhe këm vrapu, edhe kam shku atje te ambulanta. Kur kam shku të ambulanta, ka orë një Fadil Gjilani. Ke hinë ambulanta? Po, për më mbrojtë anë kështë. Se kur kemi fillu me vrapu, kanë fillu me gju e pej kula vretimi pjesëve tjera, si kur dishe pej një pavilionit tjera, gju i ke pej anës tjetër. Edhe shku të ambulanta, edhe ka orë një Fadil Gjilani, që vlamë një kishë dëshmurë. Fadil Gjilani ishë vra, edhe kisha ne në burgë, këqa shumë me tanë, në Lipjan, edhe po thëtë, bislim, bili basit bislim, tha ju më vënu, ju më plëguës, ku unë në shpinë, ku po, e këm desht edhe e këm nëllë gjak dhejë në shpinë. A plumë ka pasë? Po. Edhe me njëherë mas Fadilit ka ardhë Arsim Zogjani. Edhe Arsim Zogjani duke vrapu e kishë lukë plumë këtu pas koke. Edhe nuk i ka dollë plumë. Edhe me njëherë tha, Bislim tha, po du me vjellë. Në momentin që tha po du me vjellë e kuptova që në trumë. Po edhe me gjate një 10 minuta u mura me ta me nëllë qatë gjak dhejë atë, po për 10 minuta 15 shkoj edhe Arsimi. Edhe kemi dhona disa tjerë atë. Do thotë shumë burgosur kam dek në duar tuaj. Po, po. Pra fërësisht a din sa njështë. Pa e nashta, më një halë që ku me në kërë, po e valaj për një 10-15, po. Në duar tuaj që kam vdek që po, po. S'ke mujtë mja u shpetu jetën, po. Po, për mena rrasin aja akon eklatan, akon rrasit tjetër, kam dole, akon po një plagosur i shtrim, edhe kom shti dorën për funi kukës, me qu për mja dhonë dimën e parë. Kër kom hik dorën për kukës, më kam bitë trutë ti në dorën. Po, ende kishtë shaja jetës, edhe akon e ke pa që nuk ka kujtë, nuk ka mundësi aty. Po, artan për më ndihmu që gjenocid ka ndodhur se ata nuk na kanë selektuar për shembull për vepra, për shembull ta kishin lyp në Ajt Hasanin që kanë ditë ata muri. Që na le këtu të lutem, na le të lutem këtë pamje këtu. Jo, më mirë çaj pamja tjetër që ke. Shoj pi fillimet lutem. Se ç'ç kjo? E, ç'to na le këtu ç'to. Stop, shumë më shumë rëndësi këtu. Fusha sportit tu ka qenë më? Jo, jo, më atje në fillim. A, okej, okej. Se kjo dolja për me. Pasaj kemi vërpu edhe që ka dikun ka qenë aja stacionore, ose ambulanta, edhe prej këty jetë, pas një kohë kemi vërpu, unë po flasë për vetën, me disa shokë edhe kemi vërpu, kemi dolë këmë dikun të shkohë, se që dashë paviljoni C. Edhe të paviljoni C u shetë pozita atje ku kanë gjuhë, edhe tash halo kishtë gjuhëtje sporadike, po ka orë një Mahmet Avdija, i Gramaqelit, që më ka befasu tashë këmë këtu, si atëhe kishë posë vishë 19 vjetë, edhe ka bërtit o vlozer, mulle që këtë i morën plagosit. Po. Edhe kush ka qëllu atu, kanë shku me morë plagosit, po gjithë tashë ashtë e pa besushme, po ende ka posë gjujtje sporadike. Që do thëtë të burgosit, jenë shku për mi shpetu shokt, edhe në për mes gjujtjev, i kanë morë dhe i kanë prunë të paviljoni C, edhe ato pasaj kemi fillu me adhon, one me adhon dimën e parë, edhe ata tjerë të i prunë. Edhe ato gjatë tonë ditës, tani më kanë prunë ato të plagosët, edhe gjatë gjithë natës. Po për me vërtetu ato, si nuk kanë bo dalime, këtu ka pasë burgosën për shumë në Haiti, në farfurën e ku komandante i shtabit operativ. E kemi qenë disot burgosër, edhe maherë që ka qenë burgosë politikë ato, por nuk kanë bo përzgjidhe ata të terrorizës, po ata vetëm kanë bo vetëm si shqiptarë. Do më thonë, kjo është po, qëllimi tyne. A, pjapi fjalë në Artanit, po, këse është shumë rëndësi me analizu këtë Artan këto, qka konkretisht, qëfar të regojnë këto rëfime? E vërteta është se pa marë për asyrë sa është ai i burgosur politik, apo i burgosur ordiner, që ka kry një vepër penale të caktuar, do të me ekzistuar një aktgjykim i formës e prerë, për mes të cilës shqiptohet një masë e tillë dhe përcaktohet mënyra e ekzekutimit. Kështu që gjenocidi është shumë vërtet që përfshin vrasjet,
por jo vetëm vrasje, por shihen edhe tentimin për të kryer vrasje, do thotë te elementit gjenit, që i referohet të njëtë një, një feje edhe elementeve tjera. Këtu ka ekzistuar një zinxhir komandues. Dikush ka dhënë urdhër këtu, sigurisht. Këtu ka ekzistuar një zinxhir komandues. Këtu ka ekzistuar një institucion penitenciar që ka qenë nën përgjithësinë shtetit serb. Edhe në bazë nënit 4 të konventës për xhelosit, është specifikisht është përcaktuar se individët që kanë kryer veprimin dhe organet qeveritare të cilat kanë dhënë urdhër, sepse këtu ekziston një dëshmitar i cili ka dhënë dëshmi që kjo është planifikuar, armatimi është marrë në Lipjan, të burgosurit të sjellë preventive të ndryshme, Komenta për parandalimin dhe shkimin e krimit të gjenocidit dhe ka të precizuar saksisht në 3 dhe në 4 me cilin individet cilit kanë krye veprimin bajnë përgjësi për gjenocid dhe organet cilit kanë dhe në udhër. Problemi që ndronë diku tjertë tashme, diku tjetër që ndronë problemi real, pse këta njës dhe risot nuk kanë bajt përgjësi. Se më starojmë, që asë më lirë një ras krasimor shumë shkurt me marë, le Lubish të Hasit është bërë në mënyrë të njetë, dhe të komandanti, pasi që ka grumbulluar njës të deli i ujtë, ka bo ndamin e grave dhe bishkëve. Që është elementi gjenocidi tipik? Ka hongër buk, ka hongër buk, më starojmë, dhe ka dhonë urdhër të hongër buk vrasjen e individet që ka qenë prezentu. Pastaj ka prej njeri dhe ka detyru në mes në përruj. Pra, në gjare tila nuk janë specifikisht vetëm në burgun e Dubravës, sepse atërë vim dhe të Srebrenica ku është jo vetëm Srebrenis gjenocidi, po këtu kemi elementin në gjithë teritorit të Republikës së Kosovës. Problemi është ngritja e deponimit padis. Kjo është një ndër çështjet të cila e ka zvarrit këtë rast, si për individet, si për shtetin serb, sepse në qoftë se shteti serb nuk është era pashë për këtë veprim, po kemi një recidivizëm të vazhdueshëm kontinuel në këtë rast, dhe në qoftë se nuk merr përgjegjësin, do të përsëritet Mariupoli apo diku tjetër, sepse shoqëria vepron mënyrë të tillë. Momentin që shteti serb merr përgjegjësin, por jo sikur se në Bosnjë-Hercegovinë, sepse rasti i Bosnjë-Hercegovinës, Srebrenicës është një gjenocidi, po shteti serb nuk ka marrë përgjegjësi, vetëm është detyruar me dorëzue kryesit e veprimeve. Në këtë rastin e Kosovës kemi për poshtë kësaj kemi 9 miliard dëme ekonomike, mos harroj pa llogaritur edhe institucionet qeveritare. Kemi masakra në gjithë territorin. Kështu që deponimi i padis në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë vendos para drejtësisë përgjegjësit qoftë organet shtetërore, qoftë edhe individet të cilët kanë kryer veprimin. I kemi 10 minutat e fundit tash, se absolutisht shpejt po shkon do thotë bisedat ka shumë rrëfime interesante. Kur ka përfunduar përndjekja juaj, do të thonë, çu shpëtuat kjo sa dikë shmendsi? Me datën 22, do të thonë që ka zgjuar gjithë ditën edhe. Po. Ten promet e vër. Gjujtit e servën ndaj neve. Ne me gjithë ato, me datën 22 në promit, që vjen 23 po. Mëngjesit, jemi vendosë me grupe caktume, ne për pavione, ku ne kemi logaritë që në pak më të sigurët. Të cili pavion? Na kemi qenë me një 500 burgosën tjerë, që të dikon është kuzhina, po. Qitë pjesën që të është e podrumi po. Kuzhines, kemi qenë një 450 burgosë që kemi shku të podrumi i kuzhines. Disot e tjerë, beslimi me ata burgosë, ka qenë të pavilionit të e, që kjo beslim është... Këtu o të ja? Kjo, jo, kjo shkolla. Kjo shkolla e doni, të ja është e dinar, kanë qenë atje. Disot burgosë kanë qenë për pavionet ndryshme, me plagosën edhe t'ju strehuë t'ju më shef. Me datën 23, që ka qenë edhe dita a fundit e të merët, po. Se me datën 24 që jemi transferu, ka ora 5 e mëngjesit kanë hy forcat elite, edhe paramilitore, edhe gardian, edhe policë, këtë kanë hy komësori më bërë. Dhe ka pas edhe të burgosën tjerë që kanë hy në për puseta, po. Kanë flajtë gjithë po, natën po. E gotë, vishë për me pështu prej plumave, edhe kur kanë hy kanë ordë, forcat që ne kemi po i shishim pe podrumit kuzhinës, kanë pas edhe në gjyrat kaltërta, edhe të kuqën e përkra, edhe gardian, edhe na ku jemi dol pe kuzhinës, pe ati far podrumit, ne jemi zatit në drejtorin e burgut. Po. Edhe në komandontin e burgut edhe në drejtorin. Jo ndo pami, është lutëm, jo ndo pami që vjen një aty që jepë dhe deklarat, mos nga bosha. A është drejtori aj? Drejtori, neve në kanë thirë, dhe më thonë prapë, ty nga gjujt bomba në përdrejtore edhe në kanë thonë me dollë mu dërzu. Po. Ka dollë një burë i Gjakovë që ka qenë i burgos. Kjo është drejtori, apo? I burgos? Këta jënë, kush është kjo? Kjo është ose drejtori i burgit ose komandonti i burgit. Okay. Kjo është në një formë shtaroke.
ka dalë një me deferizi Gjakovës, ku kemi qenë në shumë, ka dalë jashtë edhe ka folë me gardiantë. Sa ta theshin delni dhe gjyqin bomba, sa më ishin për drejtore. Edhe ati kanë thonë dërzone se nuk ju vrasim, atërën hija e ka qenë me dollë të vetin, edhe ka marrë dhe dollë në vetë për dure dhe kemi dollë në të gjithë jashtë. Pe i qiti kushinës në 500 burgosën, neve në kanë qiti jashtë, në kanë borë rashtë, në kanë detyru mi qitë durët pas koke, edhe kemi moj durët pas koke, ata kanë qenë me armatem drejt gardiantë, ata kanë qenë veç gardiantë të burgët, një për tyne e ka marrë një pacjet cigore, edhe ka thonë kush dënë me 10 cigore. Edhe ka pas edhe buret mushne me benzin me siguri, rrath neve aty, po na nuk kemi marrë cigore, sepse imi tutë që nëse dhezim cigore me s'po djegimi për benzines, edhe na kanë detyru milmojt durët pas shpine, anaj na kemi po duke po edhe historinë edhe që kanë duhet edhe në Srebrenicë edhe në për burgjët tjera edhe në për krimit që i kanë bërë serbët e tjertë, ne kemi fillu me u përshëndet me shëqeshojnë, sepse ditëm që na vishë përvrojme. Edhe po shpëtuat, faktisht. Por, ne nuk na vrojnë aty, na bon rështë edhe na qunë të sala sporteve, edhe ku imi shkua tje, kemi gjithë atë burgosën tjerë që i kishën pëmledhë, edhe na kanë futë në fund salës, na në fakt shkëshën në fund vetë për shaktutës, edhe kanë najtë gjithë kohë. Këta janë kamermana, media? Kanë qenë media që i kemi po, kanë qenë mediat greke edhe mediat asesën, kushën konë tjerë, disa edhe rojtirë, si mdoket edhe, po ka pas më shumë mediat sërbisë, që kanë himjeve që kanë bëha to, i kanë hek edhe ata burgusës. Se këtu drejtori burgut të thëtë që ne emi të ndit rezikum për burgusës, për që ta da kemi intervenu. Se na imi konë të armatosë, këtu muri. Edhe na kanë mojë, na kanë qëtë tonëve në salë të sporte. I kanë thirë edhe të burgusit, i kanë qitë do të burgusit, shkon një merë një kakëni të burgusin edhe të plagusin thërne, edhe këta kanë orë. Kush nuk o dollë për shoktave, këta e në shku, e kanë hek kapokun, e pusetes, e kanë qitë bomben, kanë vro shumë njerës që kanë qitë mshevën e të. Me pas ka orë një urdhën që tani jeni ndurë të ministrisë, punëve të brendshme dhe drejtësisë. Edhe ju ka shpëtu që ajo dhe. Edhe tha me që arfroni pikave vërituse. Edhe tani ju kanë bërë më të gabofshan Lipjana, po? Neset, në do të 24 me gjesë. Për fund, kur ju kanë qënë Lipjan, tani, dhe më thonë? Për fund, para se më në qënë Lipjan, kër në kanë fut këtu, kanë qënë paramilitarë, gjithë me maska, në salë sportit në kanë dhënë ujë, e cigare ka shpërnda. Dhe prit urëdhëvi, vetëm me bo ekzekutimin për gjithë. Tu një nësër du me përmendo për kohën, edhe na përpresmi qdo moment për shkatimin. Tha, ku që ka lidhë, tha të plagusëm. Na për e bisedojmë, ma qipi dasë mi gjinave për prit, për qo minionin, si ta vrasi, mos mu qo dytë. Në ato biseduhu që u bisim zoga, në kam, tha unë, tha vazhdo lidhi. Atre u shlirua kretë, fillon me ndimuhe. A në ato diskutua, kjo u qua në kam. Edhe një nësër tjetër du me përmend, është, tha si fillon me në gjujtë, në i tasoni, tha për bërtasi më rratë Kosova pavarë. O, është e vërtit, në qatë, tha për bërtasi më rratë Kosova pavarë, me të madhe. Pas ta, pas i shpetu, më të shumë, po kush ka pas miranije? Se, gjithë pa vdesmi. Ka pas edhe situata... Qështë e tragikomedie. Tragikomedie. Dhe tash, vjen, du me përmend me emën, vjen shefi i UDB-s për rrëth PS. Dhe u prezentu pra nesh, si jam, ta jam Batko Bulatovic, shef i PS me rrëth i UDB-s, prej sot ta i një ndorë të sigurimit qëtëtërorë. Mosë afrën e rrëthmurëve, prej këti momenti i një ndorë të sigurimit qëtëtërorë. Edhe atër njësit në kanë qua për mburë Klipjanit. Mburë Klipjanit ka vazhdua kjo mizeri, ku e kemi pas një tas për tre veta, një tas me sëpushim s'ka pas asuj, pas kryp nuk në ipshim. Diri me 26-orë, 99-ës. Kur edhe ju kanë bartë për Serbi? Nuk kanë bartë transfer prapë për Serbi. Për fund, zotë i Zogaj? Definitivisht, në Kosovë kanë ndodhë shumë masakra, por mene që kje masakra në Dubrov, ashtu që ishë bisedumë disa erë, ka qenë në masakra institucionale. E organizume? E organizume një institucionale edhe në përdalim për masakra dhe tjera që kanë mund me arsitu se në kontra zikum ose ka posë në gjarje, ato kemi qenë të parmatosur, parazik shumë për dikant tjetër, kështu që në qëfar dhe variante ka ndohë kja është masakrë institucionale organizume, po aja që ka është, ndoshtë amrikulija, të themi,
për kundër gjithë atyre gjujtjeve që kanë ndodhë prej, sidomos prej datës 22 deri në mëngjesin e datës 24, ka pas shumë rekulli që në shpëtu sa shumë njerëz. Për shembull, vjen për ta përmendur vetëm rastin e Bedrik Kukolit, kur ai nga data 22 mëngjesin 22 deri pas ditën e datës 23 ka qëndruar nën kufoma pa vedije. Dhe datën 23 kur kanë prunë te salla sportit, ka qenë pa vedije vetëm frymarrje, edhe më ka thonë dikush besim mole se e prutëm me një plagosin për djetë, kërë më shku, e ka pas e kokën në lëndu me të thyme, pa. Edhe e kom shti gishtin në goj, një mja rukët e frimarës, edhe e kom pas i plet gojnë e ka pas gjak, po gjak i koagullu, se ishën bo të rëdhëtuar, edhe momentin që e kom zira të cup gjakë me gisht, ishë po, një farfur me amu shfrim, a këthy një, edhe a janë shtë gjallë për të merën që ka përjetuaj edhe pas kësaj ngjarje, se pas taj ai dikun ka gjysma e natës ka fillu me halucinacione duke lyp lang, duke lyp speca, në gjendën pavedeshme, dhe më ho, endë ka qenë ai pavedeshme deri me 24-ën kër ka shku në Lipjanin për Lipjanin, po ashtë të rastin nashta ma interesant i gjithë nashta luftës, kër ai pas taj ashtë maltetu edhe në spitalin e Prishtines, pas taj në Pozhares, e pas taj edhe në Cezen, kër e kanë bërë një operacion, e kanë regulu, dhe kur e kanë çuar në burg përsëri të burgosit ja kanë thyë, ja kanë prishur atë operacion dhe ai pastaj 10 vite pas lutjes është mjeku padbarësisht po, në Zvicër sot jeton sot jeton edhe është shqyrësh i ka shpëtuar ha po po domethënë si kanë do po, edhe mrekulli po, kanë do po artan për fund krimi që nëse do thotë nuk parashkruhet nuk humbet me kalimin e kohës institucionet e shtetërore të Republikës Kosovës duhet të grumbullojnë gjitha këto dëshmi prova argumente mbi bazën e së cilës do të krijohet baza juridike për deponimin e padijes në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Serbia nuk ka rrugdale tjetër nëse dëshiron me më zhvilluar dhe më bëu pjesë pashtisë ndërkombëtare. Ajo e para duhet të ndeshkoj personat përgjegjës të cilët kanë kryer veprimet brenda territorit të Republikës Kosovës, veçanërisht edhe me Bukun e Dobravës. Po ashtu institucionet e shtetërore të Serbisë duhet të kompenzojnë dëmin, spakti material për familjarët e viktimave të cilat kanë mësuar në qoftë burgun e Dubravës apo burgje të tjera dhe duhet të kompenzojë dëmin e cilën i ka shaktuar Republikës së Kosovës përpos edhe kompenzimin e dëmit fitimit të humbur që është një vlerë shumë e madhe. Në këtë formë ne mund të marrim rrugtimin e përbashkët në institucionet e ndërkombëtare si Kosova, shteti i vetë ashtu edhe Republika e Serbisë, por përgjithësisht duhet të merr përsipër, ne sigurisht se kanë marrë edhe shtetet e tjera. Pa. Por nuk duhet përsëritet gabimi i Kroacisë dhe i Bosnjës së Hercegovinës, nga se dyja nuk kanë arritur të dëshmojnë që është krye gjenocid. Këtu në Kosovë rasti tipik është ky që ka një projekcion nga ana institucione shtetërore, sepse kështu kërkohet në korvetave për ndalimin e ndeshkimit në krimin e gjenocidit, ka një pasojë të shkaktuar dhe këto pasoja janë të shkaktuara brenda institucioneve të cilat janë për nën përgjithësi e shtetit Serbisë. Serbia nuk mund thotë këto kanë qenë në përgjithësi timën, për një kohë dhe një kohësisht tjetër nuk kanë qenë në përgjithësi. Atëherë cili është rasti ku Serbia në atë rast kanë ndërmarrë veprime ndaj forcave paramilitare për mi ndeshku për veprime të tyre. Këtë formë nuk ka reagi. Kështu që kjo është vetëm një rrugë me cilën ne mund të shkëtupje. Unë falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tim. Është e rëndë të dëgjosh këto rrëfime, por ne duhet t'i themi këto rrëfime sepse duhet t'i tregojmë gjithmonë ato çfarë ka ndodhur, do thotë shqiptarët e Kosovës nga pushtetësia. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit Voyage. Faleminderit. Faleminderit ju. Të nëruar shikues, faleminderit a ju që na ndoqët për këto minuta në kuadrë të emisionit ton dedikuar masakrës e Dubravës, ditëve të tmerrit që ka ndodhur në këtë burg. Ne shihemi të dielën tjetër, mirëmbajtje.